280 pacienti drejtohen çdo ditë urgjencës së Durrësit për të marrë shërbim. Shefi këtij reparti, Gjergji Qerimi, thotë se është krijuar një fluks i shtuar si pasojë e virozave të stinës. Më të prekur janë moshat e treta, por nuk bëjnë përjashtim as ato pediatrike. Atëherë duhet të themi që kemi arritur në pikun e sezonit gripal dhe paraqitet me raste të shtuar në urgjencë. Mesatarisht, do më thonë, bëjmë diku ke 280, 290, 270 vizita 24 orë. Kuptohet, janë virozat e stinës, të cilat veçantia këtyre virozave është që japin dhe komplikacionet rrugëve të sipërme të frymarrjes. Tere, moshat më të rizikuara pa diskutim që janë moshat e thyera, pacientët me imunodeficiencë, pacientët me smundje kronike, to janë pacientët më të rizikuar. Sigurisht edhe urgjenca e pediatrisë ka pas fluks të shtuar të urgjencave gjatë kësaj periudhe. Pa diskutim që i atribuohen virozave të stinës tek fëmijët. Atëherë, gjithë pacientët pa diskutim që nuk duhet të neglizhon asnjë lloj simptome, asnjë lloj ankese, por fillimisht duhet paraqiten patjetër pranë mjekut të familjes. Mjeku familjes është halka e parë dhe më kryesorja. Kështu që duhet sipas sistemit të referimit. Urgjenca është për pacientë smurë rënd dhe ardhja e pacientëve të cilët fare mirë mund trajtohen nga mjeku familjes thjesht shton ngarkesën e urgjencës spitalore, rrit densitetin e pacientëve në urgjencë. Gjë që bën që edhe të smurë tjerë cilët kanë ardhur për probleme kardiake apo probleme tjera të vënohen dhe të infektohen nga ndonjë viroze mundshme. Ndërkohë, apeli bluzave të bardha i drejtohet qytetarve të cilët duhet të respektojnë hallkat e sistemit shëndetësor për një shërbim sa më cilësor për secilin prej tyre.